Më më gjësë për shëndetje gjithë të leshikuës të fajnë nga unë antikap gjiu, mirë se vini në transmitinë drejt për drejt në report televizion, mirë se vini dhe më gjësë në sotëm në emisionin në shtypit i dhës dhe jo. Do të njënë spari me titu resort gazetave për sot, jemi dit e ejnëte dhe dhe, dhe shënon 12 gusht për vitin 2021. Në njësë me njërë me gazetën në panorama dhe në pas gjithët për diqme që kanë mbritur në redaksi. Emrët e familjeve dëmë e tërmetit a për të marë paratë paratë në bank ose me post, 10 ditë pas miratimit dhe vendimit dhe këshillit bashkjak, gazeta boton në emrët e familjeve dhe masën e përvitimit si pas dëmeve, dësë një deri në dësë katër. Gjitha detajt i gjeni nga faqa 13 deri në faqen 14. Rama flet për dakortësin e Berlinit për Balkanin e Hapur, zeka krenaria false nga ka zvogluar. Zbardhet ideja e Soros në 1999 për Open Balkan, Haradinaj i përgjigjet e Ramës për Lulin. Në foto është Milaim Zeka dhe Kryeministrat, ose më sakt Kryeministrat Rama Vucic dhe Presidenti, Kryeministrat Rama Zarë dhe Presidenti Serbë Vucic, pra njësma Balkani ha, por vionë sërishë të debate apo dhe reagime. Etësim në të tjera zhvillime, nga alianca në gjmi e ramiz të kë lidhja e ilirit me të i shmigu i nverit rëfen prapa skenat e jetës në blok. Qfar kujtoni sufkalo për lidhjet e fshekta dhe dashurit politike të byros dhe elitës komuniste, sekretet që në gjmija i fshikte e nverit. E gjenin faqet 18-19, Në foto janë Enver Hoxha e Ramizelia, Nërgjmi Hoxha dhe Mjeku i Kalo. Dosja e plotë rëfimet e gardianve pse dështojë ratisja e qekajt dhe pjetrit. Covid-19, varianti Delta, rriti infektimet dhe shtrimet në spital as një viktim përplasja pas zjareve e rinis lufta mes qeveris dhe lelit peleshit të marë për gjëjsi. A mësuesit lista me 1300 emrat që testohen për të filluar punë. Nuk shumë edhe opinionet e analizat e ditës sësotme, nga rtan fuga kini mundësit le zoni, pse shumit e shqiptarve e shohin me dylbi drejtsin. Nga plumb nako, zjaret emergjensat dhe Kosova. Opinioni fundit vjen nga Fran o Kulli dhe mban titullin Gjergj Plumi, lahutari që viziton kolliqi. Këto ishin gjitha zhvillimet e gazetës Panorama, në gjitha materiali pasyru në fashin e parë në këtë të përdiqme. Ne do të vjojmë pasyru në shtypit pas gazetës Panorama me gazetën në tema. Në fotonë gresor janë më një nga lullëzim basha, por shohim pak edhe shkrymin që shëqëronë. Sikleti i madhë që po galojnë Berisha Basha e Krye Madhje. Pasurie e të shmendur që duhet justifikojnë në para se të hynë në parlament. Gara e të rëdhëtijës në 30 vjetë nga Ramizë Lijët e Kedi Rama, zhurma dhe vendimit që të rëzuan patriotët falso këtej dhe matan kufirit. Ilir Meta befason djekësit me postimin në rjetet sociale, po mendohem jetës të japë fund le të knaqet hasmi. Dërshmi e rale e poetit e njërë shqiptarë që oratis në 90 në shëba në familjen tonë në neflinim pa buk. Rubrika dosjerë në faqet 10-11. Kalojme në pjesën e sibërme edhe me zhvillimet tira nga aktualiteti. KPK pra Komisioni pavarur i Kualifikimit bëri një syqor për krye prokurorin e Elbasanit gjatë vetingut. Rubrike për ditë që më në tena brënda familjes, Bilushi Medës kërkon nga Karmina të shprehet kondër Bregovicit. Alarmi nga mjekët në Shqipëri duhet të njësë vaksinimi i detyruar. Në brëndësi kemi opinionit dhe analizat e ditës, në tre materiale sot pasyruar në faqet 8 dhe 9, shëmë pak edhe me detaje. Nga frok qupi, keni mundësi të ledzoni dy ushtri shqiptare që shajnë njëri tjetrin. Në këto momente, parës e të vishtatori, po përdorin gjitha mjetet, qoftë edhe mjetet periferike me militarin si arti apo politika. Tjetër shkrim, tjetër opinion, këtë her nga Besart Kadia. Open Balkans për mendjet hapura, pra Balkani hapur për mendjet hapura, besart ka dija ndër të tjera analizon. Shumë komentuës janë shpreur se Open Balkans do të ndihmoj ekonomin më të madhe në marveshje si qërë Serbia. Ky është një interpretim e, merkantelist, ku shojnë që trektia është vetëm e njanshme, dhe duhet që të fitoj vetëm një palë, me argumentin e thjesht që ekonomia me madhe e mund të voglën, interpretojnë se heqja e orareve të gjata në dogana për si përmarsit do të favorizohi serbet, analizohen dërtira besart ka dhia. Ndërsa mero bazë shkryan, Albin Kurti po përdor Bregovicin për të fsherë luftën e të jinda i shtetet bashkurat Amerikës dhe bashkimit e Europianë. E gjithë kjo nuk mund të mbulohet me zhurmën për ardhjën e bregovicit në korqë. A i do të vim, do të këndoj e do t'ik. Por kjo, asë zhjith krizën ku po futë Albin Kurti Kosovën me përëndimin, asë dëmton e diramën si që ndëron Albin Kurti. Këtu ishën tre opinionet nga Miro Baze, Besart Kadia dhe Frok Qupi. Ne përhundojme dhe gazetën tema, nëmërin në e kësajtë e intaje, do të kemën si të vjojme gazetën shqiptare. Andrele Kresor në Gazetën Shqiptare ka të bëj me Balkani e hapur, por pra me nismën për bashkëpunim rajonal. Gjermania, gjdo bashkëpunim rajonal në Balkan i do bishëm. Open Balkan e Rama, dera është e hapur, por nuk përfshim do të kënd me zorë. Që di që e mbështeska, rama, Gjermania po kërkon në nëshkrimi në mërveshjes para samitit bëje Balkan, Gens Polo deklaron s'ka lidhje me mini Schengenin për krahëse e tregut të përbashkët rajonal. Për të shëqruar edhe me një foto, janë pra Rama Zaev dhe presidenti Serb Vucic, le temi tre liderët e Shqipëris, Macedonis Veriut dhe Serbis. Tek opinionet e ditës kemi kaluar në këto momente. Andi Bushati shkruan, Rama nuk e ka me Albinin, por me këdoj që futet me sti dhe vëqicit. Nga Ben Andoni mund të lezoni, zhgënjimi radhës në Tokio 2020, botoksi dhe tatuazhet e gen zë. E cim, më tej, Për plasjet për open, Balkan artan fuga, i jo shqetsuese, Goran Bregovic në korçë, gjëja më normalin në botë. Akademiku komentojnë zhvillimet e fundit, reagimet Buzhala dhe Zeka komentojnë Balkanin e hapur Vucicin dhe Sulmin ndaj Haradinajt. E të zhvillime, edhe një gjarjet aktualitetit, infrastruktura e re, zemra e rilindur e lachit, rama, 524 apartamente dhe 13 palate. Situata nga zjarët, merë fund lufta me flakët në kukës, shiu dhe breshëri, fikin vatrat, më të rëzikshme të zjarit në Shqipëri. Masa të në militar nga burgu 313 gjukata vendosë izolim 90 ditorë për tret burgosurit e buzqeshurë përfituar si temra dhe gjenësie kadastrës pronarët që duhet paguajnë token. I është të përndjekurit, finansët japin edhe 2 muaj e fatë për 4.300 përfituasit. Ministria e Finansëve të shfar ndodhë nëse nuk plotësonin në kohë dokumentacionin e kërkuar. Hapat që duhen ndjekur ku duhet të dorëzohen certifikata dhe prokura. Para shqedhi qipa, nga shtëpia në himar të këdor i rikthehet flautit, ndikimi babajt në formimin artistik. E lezoni në faqet 16 dhe 17. Këto ishtë në zhvillimet, faqe parë, ti të kërësore dhe me gazetën shqiptare, do të vjoj me gazetën MAPO. Në fëllumë nësore të gazetës MAPO janë Edirama dhe Albin Kurti, i njërimi heshti në Prishtinë për qërtimet e Ramës. Dy ditë më parë, Kryeministri Rama ka lëshuar kritikat forta dhe sulmën dhe i disa liderve të Kosovës, duke i dhënë duke, gabimet që po bëjnë si pas tim me stopimin e dialogut me Serbin, apo kundërshtimin e projektit Balkani i Hapur, arsë një projektorve kryesort politikës në Prishtinë nuk ka reaguar. Kjo heshti e flet për rënjit krediteve të kryeministri dhe politikave të ti në Kosovë. Të tira detaje mund i gjeni dhe në faqen 3. Siguria dhuna në kampin në Al-Hol, zëri Amerikës, gjdo dit një ose dy të vrarë. Situata Shqipëria registronë viktimën e dytë nga zjarët. Pas 8 ditësh në, reanimacion, në reanimacionin e djegje plastikës në Tiran, ka ndëruar jetë 60 vjeqarja Tatjana Hadjiaj, bashkëshortja Andrea Hadjiaj, i cili vdish me sflakve në fshatin Asim Zanile Gjirokastrës. Zjarët masive që përshin vendin tonë dy avët e fondit, kanë shkaktuar tashmë dy viktima. Sport zyrtare Lionel Elmesin në shkruan me pësë gënd tre ëndrash me Neymarin dhe Mbapen. E cim me tira zhvillimet të aktualitetit, gjykimi lironde kriminellet spako mbyllhetimet për gjyçtaren. Enkelejta Hoxha, e cilë orestua më njëmbëdhjet shkurt bashkë me personët të tjerë si pjesë të një strukture kriminale që synondet lironde dhisa të dënuar që e vojnë dënimi në burgun e sigurisë lartë në fushkrujë, kundrit përfitimeve monetare. Pandemia nuk ndalet për hapje e variantit Delta 284 rastet e reja me koronavirus. Ministria Shëndetsis raporton sëri shifra në rritje të të, të infektuarve me koronavirus në 24 orët e fundit, kështu nga 4.200 të estimet kryra janë konfirmuar pozitiv me COVID-19, 284 rastet e reja, 220 infektuar ishin edhe 2 dit më parë. Pra, dy ditë e fundë kemi pasur 220 dhe 284 rastet të reja. Personaj në në fikin e zjarit në Evia një uni me herojnë shqiptarë në Greqi. Pse shumica e shqiptarëve shohin me dyrbi drejtsin, komenti nga Artan Fuga. Opinioni nga Stefano Marcelli, nëse nuk kuptojnë Kosovarët, këtjetër do të kuptojnë shqiptarët të plota këto shkrimi dhe opinione mund të gjeni edhe në brëndësi pra në faqen 7. Lëm pas, përfundojmë edhe gazetën MAPO. E dhjojnë pasyrë në shtybit në numërin e kësaj të ejnë edhe për datën 12 gusht me gazetën dita. Materiali i është material ekskluziv, e shohim në këto mente edhe në ekran, një sfid për vetingon, bashkëshorti njiptek banda e lushnjës, ajo vet motra e ortaku të reformatos, gjyshtarja Arbena Ahmeti kërkon nga vetingu konfirmimin në detyr. Lidhjet me botën e krimit, veçanërisht ato familjare kanë qënë në kriterë përjaçtuës nga sistemi drejtsis për shumë prokuror e gjykatës që janë përbalor dhe rritanim me vetingun, qifti prokuror gjykatëse për të cilën po flasim është ekzemplar në këtë drejtim. Lista testimi, 1.080 kandidat në garë për Gjun Shqipe dhe Redërsin. Bilanci Shqiu shpëton në Karaburunin, Logaran dhe Kuksin. Arben Duga të fantazosh një rebelim në pëdëk kundër Sali Berishës, suplementi me lojat verore, edhe në piesën e si përmen nga i Jorgo Mandili mund të lezoni laku Amerikan që po shtrëngohet dhe berishizmi si shpela e Platonit. Shpela e barbaris dhe ignorancës që kanë bajdo Shqiprin peng 30 vite e fundit dhe një paralele mes saliot dhe historisë generalit frankist Milan Astraj. Të plot në faqe të dënënd këtë shkrim nga Jorgo Mandili. Këto ishin edhe titë grësorët gazetës dita. Këllëm së fundëmi të këpanorama sportë. Jo në zhjëllimet nga futbolin në vend, ose në sakt me pjesmarin në skuadrëve shqiptare në kupat e Europës. Takim me historin të ota luan për 1.6 milion euro. Sot në rënjë 1.000, dursakët të entojnë për i shamrokut, kualifikimi si minjer arje. Harsan Beli o thirët i fosve, a rapit diferencen do të bëj kalako. Firmos një mes përshorë Boshniak i ja asë kërkon vlaznija për da Silvan. Në këtë foto është drejtori vlaznis Djarmati që prezenton 24 vjetë Elvedin Elve Sot në 20.00, Laci Pamazrej ka i në shpëtim duro kontratën do të diskutoj pas Anderlechtit. bar dhe blut, taktik dhe batuta, shehi dhe në prove dhe portiret. Ndeshjet e djeshme e mirësore të skuadrave shqiptare, Kastrulli Partizani 0-0, Dinamo Ignatia 0-1, Skënërbeu Pogradeci 0-0, Beslidhja Besa 1-1, Apollonia Prizreni 1-1, Korabi me Korabi D 1-0, Erzeni Tërboni 2-0, Partizani teston Afrikan e Ignatia Thyen Dinamonë. Mishësoret të kusht barazojnë dhe i kastriotit të qudira me fanelat në korçë. Dhe zhvillimin nga futboli europian. Prezentimit e pësë gëja me si dua championsin jemi një sulm bombastik. Angli, dy gëzime në një natë, Chelsea fiton Super Cupën dhe përshafon Lukakun. Sulmuesi i interi gjenë në numëri nëndë, Gjeko vishet zikaltër për dy vite. Fantazisti, Adli Milani merë pianistin e mes fushës. Juventus menageri do një klauzol nge cë rinovimi i Dybalës. Ishin këto gjitha zhvillimet në panorama sport dhe kërështë gjithë pasjure shtypit për ditën e sotme, nëmri kësaj të ejnëte e për datën 12 gusht të vitit 2021.